Tra l'inverso, il suo proprio fedele. Forse quelli che capire. Se accadu, prendi mia. Sionf mia. Vieni vado. Bashkia me lësi e mollë, ju kapru disa anima, për arsye se ju e një trajtoni si verber, edhe artioni trajtojt me autizem, me pafëci, ju kena pru disa anima, ju lutem, fmit, mos i leni për me dalë, jo, për zotë, të shimu e gjysë. Dhe ju me shmongë sa moshëm dhe vizjes, se keni dhe probleme është në shure. Po, të shimu e gjysë. Bashkia me lësi e mollë, dhe t'ju sile anima, ju kanë sile dhe më përpare, ju lutem. Për mua Bashkia më nësi e mollë, ju ka pru i të anima. Pate më njerë, pejtë më njerë. Vëllë në kujtojnë prap në jërë, hafni. Po, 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 mëra. Kishme. Në ta shena ba për dorët gjithë kujtash. Sa me banimin ekonomike e keni, ju është duke shuar për i këtë muj. Dheri sa të mëroj një të gjenje, prap dhe ta kemi njimin ekonomike e dy fesh. Edhe nima, sa herë që t'kene nevoj, Bashkia më nësi e mollë dhe t'ju bëjnë të shkja. Bashkia më nësi e mollë, ju ka pru i të anima, ju lutem, më zdel, në josht, jo, në ma, se të zaj që t'kene nevoj për i loqe, për u shkime, për i loqe, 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 Ta ka kalu dhe Marsi? Ja, Marsi nuk ka kalu alo, ka lënë shumë shpejtë. Falem njërë, falem njërë, shumë shumë. Dhe qëtu është me zemë të shumë shumë. Po, vajta, po vini, pini dhe qëtë. Jo, s'kena më të se në duhet të vazhdua. Pra, falem njërë, shumë pejo, falem njërë, shumë. Lasi,